Ditën e sotme, Arbana Osmani ka publikuar një galeri fotosh të miqve dhe familjarëve që kanë vizituar biznesin e saj. Mirëpo me sa duket, klientja më e veçantë e saj është Zoe, e cila duket si një ëmbëlsirë e vërtetë. Arbana Osmani po përjeton momentalisht një tjetër sukses dhe kësaj radhe jashtë ekranit ku jemi mësuar ta shohim zakonisht. Moderatorja e njohur ka ndarë me ndjekësit e saj të rrjeteve sociale hap pas hapi rrugëtimin për biznesin e saj më të ri, i cili me sa duket po ecën ashtu sikurse ajo e kishte parashikuar. Në galerinë e fotove, Zoe shfaqet me një fustan të zi, me jakë të bardhë teksa mban në dorë një mollë jeshile. Kujtojmë që Arbana është nënë e tre fëmijëve, Diellit, Zoit, me bashkëshortin e saj Eduard Grishaj, ndërsa Joni është djali i saj nga martesa e mëparshme.